Zoti Beqaj, cila ishte arsyeja e ardhes në orën 9:30, meqë e keni në orën 15:30 dhe u pres më atë? Atëherë, sot ishte e premte që është dita e paraqitjes, po ndërkohë mora dhe hard drive-in me dhënat e laptopit, që siç e dini është sekuestruar në apartamentin tim në 28 dhjetor 2023, ditë mbarë. Zoti Beqaj, ju përmendët që nga Arbena Metaj se jeni amnistuar në një farë mënyre. Çfarë komenti keni? Se sa ndaj me jështë marë urdhër arresti në fund, dërsa ju jeni të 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 të